Ndjekim edhe... Jo, unë thëmë o sta ndjekim. Mos sta ndjekim mesajin e Megit, unë them ta ndjekim. Është interesante dhe ai. Ta dim para prakish kush është. Po ta shojmë. Përshëndetje Megi, përshëndetje studio. Jam me kafshë tona, me Dalin, Rufin dhe Simbër. Fama e Megit nuk më çudit as pak, sepse Megi i ngjan babit, se të përqyre gjithmonë të bukur. Unë do të mbështes të jetën në punën tënde, sepse ndihem shumë mirë dhe jam shumë komod për ty. Prandaj, ju respektoj të gjithëve, ju uroj të gëzuar festat edhe me jetë lumtur. E, sa e bukur ishte edhe kjo. Oh, jeta ime është bab vimën e dua shumë, është... Nuk do qaj, nuk do përlotem, po... E di shumë mirë sa të vështirë ka patur për ta bërë këtë, jo se është tip që flet shumë dhe mendoj gjithmonë që sikur babet kishte patur një tjetër dhe ishte bërë i famshëm, do ja kishim dëgjuar zërin se është shumë i gojës dhe shumë i këndshëm për të folur. Po e di që është janë gjëra siç u thash, si jemi mësuar ne dhe si jemi rritur ne në familjen tonë, to gjëra nuk para i themi hapur. E pra e tha tek e ardhmja është vajzë. Baba jot shprehu gjithë dashurinë edhe besimin, po edhe respektin për punën, për atë që ti ke zgjedhur të bësh dhe për atë që ti do të jesh. Unë dhe babi jemi dy njerëz shumë të ngjashëm, ai është binjak si unë, edhe mami që e nje shumë mirë, do të thënë të dyve, thotë gjithmonë që kjo është e kopja e tetë, edhe është fiksi jate. Kur kam qenë më e vogël, mamin e kisha, do të thënë mamin e mbaja shumë afër, ndërme babin gricesha shumë. Po tani kam kuptuar që kjo ndodh kur je shumë e ngjashme me dikë, edhe tani ja vlerësoj të gjitha më shumë. Do të thënë është një njerëz që ka qenë gjithmonë i pranishëm në familje, në çdo situatë, ka qenë shumë i gjendshëm për të treja, nuk na ka munguar kurrë asgjë, një njerëz që nuk e kam dëgjuar një herë të thotë jo, ka qenë më i dobët edhe pse si njerëz është shumë i fortë dhe ka kaluar shumë gjëra në jetë dhe me njerëz të tjerë është shumë autoritar, me ne nuk e ka patur këtë. Ka qenë një baba shumë i mirë. Tashi me që ai vendosi ta mbaj në këtë profil për të mos folur për gjëra të tjera që me që ai vendosi, me që ai vendosi të shprehet sot me siguri edhe ti, po edhe për mamin në këtë rast, edhe për mamin, edhe për babin do t'i thuar sa fjalë dashurie te kamera jote. Ata e din. Pse më vendos në këtë situatë? Të lutem. Faleminderit për çdo gjë që keni bërë për të treja ne, faleminderit që jeni mesazhi dhe telefonata e parë pas çdo gjëje që unë bëj, që jeni njerëz që shqetësoheni më shumë për mua, ju dua shumë. Do qaj. Të në duar trokasim edhe publiku gjithashtu. Jemi duke respektuar të gjithë emocionet e tua, Megi, ri lirshëm, shprehu lirshëm, qaj lirshëm. Megi Pojani! Oh, s'duhet kisha ardhur në këtë emision. Okej, mirë. I dua shumë, sepse janë, nuk e din që ose kanë gjitha vaj, do përse nuk e din që të gjithë fëmijët e kanë këto marrëdhënie me prindërit e vetë, po unë i ndjej shumë afër, mendoj që ne të treja, do më thënë, familjarisht jemi shumë të lidhur, edhe është një ndjenjë që nuk e di vërtet nëse e ka çdo familje, sepse janë mendimi im i parë kur zgjohem në mëngjes edhe para se të fledhej. Sot i mat. Erë mira, mos më del më në rrugë. Do dua shumë. Po që një gjë që e them gjithmonë, janë emocione. Një gjë që e them gjithmonë është që kushdo që do futet në shtëpinë tonë vërtet duhet ta meritoj se të njohësh ata prindër. Edhe të kesh mundësinë për të folur me ata dhe të jesh në një ambient me ata vërtet duhet ta meritosh. Se janë të mrekullueshëm. Dhe janë të rallë njerëzit si ata të dy. Kaq. I përshëndesim përzemërsisht nga kjo studio. Mamaja e Megit ka qenë ndjekse e programeve të mia që kur unë bëja si dashurie. I ktha, duhet të shkosh tek Ermira, sepse është shumë e mirë. Edhe unë e përqafoj dhe e puth fort nga e ardhmja e vajzë dhe i e lumtur mamaja e Megit, por edhe babi, për vajzat që janë jo pasuri, po nuk e di, duhet një fjalë tjetër në fjalor për t'i përshkruar. Ne mi çun ata asaj shtëpie. Ne jeni vërtet vajzat, jemi vajzat dhe jemi krenaria asaj shtëpie. Po, po ne mi çun ata asaj shtëpie. Okej, okay, mirë, jemi në fund, janë emocione fantastike, më pëlqen të mbyll gjërat kështu në emocione të intensifikuara.